بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلن تلد الأظلمة إذا كنت تتقبل الله عز وجل. صلى الله وسلم على طلب محمد عليه الصلاة والسلام، وجه تبشير رسول الله جل وعلا شوقي تفهم المدين شوقي تيسنجت نسنكتن بيجي تفاتشه وصلنا ديتنا جبيمت. Ndërë gjëmat, në dy gjëratët e kaluara para namazit të gjumas, keni trajtu temat e cilëve keni të duar shkaqet e shkëtërimit të popujve, në të kaluara po edhe në të tashmen apo edhe në të ardhmen. Shkaqja apo sebebet të cilat i kanë shkopsitur dhe i kanë nxjerrë dietarët, njerëz kompetent të kësaj çështje, kuptohet duke u bazuar në dy urimet kryesore. Korani, famlar dhe sunetin e pasër për nga mejë për njësër të mësër. Ato shumë që pëse dhe për kemi cekë me dhe të qëllë në qëllë të dinë cilë e ato, të dinë dhe të kuptojmë se pëse Allah e kërë shkatu shumë popull për kaluarën, në mënyrë që të marë mësim, yrnek, edhe të mos i dhe shkashët në fjallë. Që shkashët të shkatrimit, ka dhe shkaqe që shpëtojnë popull nga dënimi në dunja dhe në ahiret. Realisht, me krasu dënimi në dunja dhe në ahiret, së mundemi nga li mësëra me krasu që në duhet, për shkak se dënimi në dunja së krasa i detë në shumë a i detë. Shumë aspekte për dy aspekte kërësore i ka se ka bërë në Koranën të mëllatë. Aspekti parë është o lalëm me ahiret e shetë. Dënimi i botës jetër është ma i fuqishëm. Sa është ma i fuqishëm me që t'ilu një allatë e mi përka e i kustun me një shemë të jam e sa praktiku ka thonë që zjarë i të i ahiret është ma i fuqishëm se zjarë i kse i botë e përë qëta dhe erë. Një qitë me pasë është një, zjarë i letë në putë me vendosë gjishtjen, asë një sekundë s'ki mund si me mbajt një mbi flokë, është këtë se të atje gjishtjen, apo të nëzimë gjishtjen. Pra me do, një qitë i thjeshtë. Po zjarë gjigan të cejtë njojë, pra me do e qatë zjarë gjigan të cejtë njojë. 70 herë, është ma i fuqishëm zjarë një gjëhnimit, se sa zjarë i kësejtë. Edhe e dyta është, po e më ka, këtë një ka me do të kush me denu me zjarë. Më shka më shumë ka që i kufta të vazhët të në Kosovë, i ka më rrë njerës, i ka më furë shtëpja dhe i ka ndjekë. Djekësh, mish i shdukët, shka e ka fillimin e djekës, të kupi pa ka dhe marim në ti. Po atë në tjetër është, ka fillim më asë ka parim. Kullë me nëndi që të gjulludu, më bëndëllem, më gjulludën, rejët i edhe të lëmër. Sa e që nga më ndjeki më gjëhenem lirë, e ke kurë më gjëhenem të këllohu, pra më kene me e i këthy një kurë, që shka më qenë, më fjëllë më ndje. Pse, li e në kullë haber, me shiu dhe një për me, në kam të të që shu dhe më zotin, Allah në rëtë. Dhe kemi shkoqë që, se bebe që në shkëpojë, Melejës në që levara, qofë nga dënimi në dënjo apo dhe dhe që shumë atë kërësu të dënimi në dajë. Shka po kërësu dhe esencial që shpëton në dënjo dhe dajë që në to zvon për kush me qëndru, zvon me që një qëndru, a e është imani besin një sinqet. Ku me ditë sa më kërë më rëmirë, ku me ditë sa me që në dërdonës, pa pas iman në besim s'ka gjenet. Pa pas iman në besim nuk shpëton nga zërë një gjenemi. Por të syrë një nga besëra me kaseru të jetë dilemë, kur ka në me shpapën nga zoti, kaseru që nuk më në vaki i qitë të tiri që më marë me denë. Nga zoti jetë me të gjumë për shtemi e hundi, edhe mos të besu dhe mos të i gjenet. Ska! Andaj, ty që të kanë dërë zotin e imam besim të në dërë Allah në të gjenë. Se
Tu lui as dit, tu t'es mort, c'est ton matin. Et le test matin, quand je me trouve dans le monde, je vais me faire un peu de temps. Encore un peu de temps. فالله يثبت الله الذين امنوا بالقول الثابت في الحياه الدنيا وفي الاخره. الله يفرزون بس الدار مثيال الابدين دنيا من الاخره. دي دارت كومنتادور من القران الفان دارت. كان فون شفيال الابدين شفيال الايمان بسم الله لا اله الا الله محمد رسول الله. عليه السلام. في الدنيا يفرزون الدنيا شو يفرزون الدنيا؟ Moment de magnétique. Où est-ce moment de magnétique? Moment de courir le bédé pour éviter qu'il se trotte pour nous voir qui se joue. Moment de courir le chibirte. Les passements des jugeurs. Les choquilles vont attendre. Pour nous. Et bien, courir. À ce moment de vivre. Par la donne, je suis bon et tire. J'ai la fée. Et on dit que je t'aime. Elle tire. Je fais en profondeur, je fais en moment de prier pour moi. Ma kem e kuqin për e tim që im shirit me një meri Roma dhe të dërshëse, s'ka dërshëse. Këtu s'ka dërshëse, këtu ki punu, ki me qiti fort. S'ki punu, nga se mi kem e mo. Kush përdojnë këto momenti kritike, dhe nëse njerë të nujnë betë, kush? Pëshimi, fjalla për të jetë imani. O fila e të edhe në ahiret, kush është ahiret kështë të dhe? Kanë thonë në mëja është, jetë anë Që që përësën së të ima një ndorë, a që ka dhe për iman, a dhe se ka për gjërë. E forëson që të të vitë të meleke me pyrë, ku që zotë jo, ku që shverë, ku që me ka me njërë, me dhe më përqinje që më përsa duhet. Që ato ka thonë që ka një asë më letë të ilu më utërë, ku në bilekë në hekë Allah, para se me vdekë i vdekurit, kënon një të rakini, tukë në gjallë, thuni, vdekurit, Në momentu të më të mund të avgjën e dhe mund. Ska baza dhe bryga për në mëna piti, i ka dhejnë. I ka qërua së të më menashe, që i ditë të i fërën e ka nërështë, tu i lojnë a Allah, mi ku si ka nështë në qërëtë. Kisa më bënë gjallë, ku s'ka fërën e lojnë a Allah, që të mështë, s'ka amë, së në dinë. Ka për fundu kërë ati, ku kërë me dhe sënë, edhe pëtë, me më shërë që të në thënë, a, me më Sa është momente kritike, kur dhese nuk shkoj në nuk kapitullit, fap shkoj nuk fap, apo i lash në gjithë ditën, edhe kogja, edhe haqqia, edhe muftia, dhe shkoj të kur të iloj, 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 asë po kakaj. Para me tonin kalzoj mjek, kalzoj mjek, ju që bukurim o me, kalzoj mjek që shpesher i ka afru një këtë dhe, këtë afru një këtë meqë. Që ka këptu që i këtë kërë i përdo me dhe. Tho që ku ma fru një qenazë dhe ku thunë thuj, loj, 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 loj. A i mësu bërë këtë tri, mërë këtë dhe rëpë e jetu. Tha i këtë të kratë dhe rëpë e sëpër ku marë këtë, së të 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 të. Pa e më shpame, ku kime është kështu ka? A da i këtu me loj, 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 me zinë me njezë dhe të kime dhe këtë. Këtu me loj, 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 që të momente kritike. Kime a thonë me plëjë që më dhe zanë, më thonë me dhe e kusho sot jodë, kusho fejë jodë, kusho pega me dhe jodë, me plëjë që, pa kuni farë frike, muslimoni dhe feja e në shismami. Zotje më shtë allohë pasë o qëllë, edhe të dërgore i në shumë ka meja zënë, pa i që se ka për izumeni këtë në punëve, dhe do të ka dhe pa imon, gjithë ditën e të i falë gjelazja, gjithë ditën, me t'i kënë të avtimi se s'ka kusho pëtina, Allah e në Shpoton besimi, imani, parmanoni, na i një njërës, ka në një një të shmi, edhe më në mëronë shkë në bërë, trapë dërës të mërë, asë jeqë, mos më konë mëronë gjimë, asë shkretë të kizë nga të vetë, së në qenë qije, që ka po të një në të mëte, a i së vetë, o shtuës, shashtisë, me të dole, ku në shkretë vetë, Dera më shqirë, dyrët, në të mija, shpija, në mirë, shka pokoraj, putututut. Paj që i hirët, dy katër kubik, përmi, to, dhe, i vendosën të rrasët, a i shaka më dohët. Nëse se kaj për në mëgësit e shaka më dohët, ka më dohëshim, ka më dohët, ka më dohët, ka më dohët, ka më dohët, ka më dohët. A i shkaj për në mëgësit,
ćeriš u domu, kad ovo živio muslima, jer to je jedan od djeti slav. Ede on dođe, Allah umet fonizu, potomim mi, na razvijelu da ga vidite u Allah, uvaljate u tome gdje ovom tu muslimu. Ovo je musliman, tu ti rija Allah, ede muslimen doni me mdegi druže, potu bit će musliman. Se čuki musliman, da čuki on, kada će to mjesto bar Allah, subhanahu wa ta'ala. I daš ovo god, ثُمَّ نَجِي الَّذِينَ ثُمَّ نَجِي رُسُلَنَا وَالَّذِينَ آمَنُوا كَذَلِكَ حَقًّا عَلَيْنَا نُجْزِي الْمُؤْمِنِينَ Pastaj Allah da ne dođeš kod mene da govori to ono. Pegamer. Jer ako će tam bez upas pegamerve, a ne Allah da nage i u obliki u medvedes. Dëtyr ve medvedes ono që të ishmo to një malit. Kada në tur zotin, jeton me imon, desë me imon, kama që këtu i lumi Allah në këtë mjerë. Pastaj prej shkoqeve ka thënë dietar është pasi morit dëshmëria është kapu i dytë kryesor që Zoti Xhelaluha i shpëton ata nesër nga të tjerë. Thumë në dhe gjithë dhe dhe të kërë Allah. Na kemi me i shpëtur njëse dhe vëshë, kushtë dhe vëshë. Aje cili është kërë të gjënohet. Aje cili është mëndu me jetu me hava. Aje cili nuk i akadon për kraje të keqin, nuk i akadon për shpinë në ti se më do t'ja për shpinë. Sota në një moshë qëjtona, kjo është me një qarë djerë, është për qënja kjo Amerikës kemë ka shkujë, që shtu ka orë e kemi përru në Terezinë, se ku është njëjë. Ku hape shpjecë, njërë të në qëtë të shurë sistemi mështaj. Për krahat i keqin, për krahat hajnë, për krahat elevarki, përgrahat i përmërëshme, përgrahat të atare, përgrahat a i cili i hapë motorë, përgrahat a i cili i apërgujamon punën së nëjë përgjese. Qëka është në qështu qëtë? Qështu e degradume, pa koncerte, pa qëllim tjetës, pëse është në kyqe qështja dhe interesi më të jetë. Momentin kër njëri më të realizohet të të kryje, pin kokti, në këmë, o s'ka hajë me të në, valla e këtë kofta, ja, bufti, a gjia, bogja, a fësa, s'ka, pari është e pjesë. Mos e testo vetën të hikus të kërmën. Pra më dole, dhe i ka besa në të posë shumë shumë, edhe njërën për shumë, i ka thonë të këtë zukur i zotë, në këtë këtë më marë që ke pozitë. Ka thonë dhe i ku jesë e i, pëse, e ka ditë sa është të fuqishon, e ka di që mundet me ranë drasë, e ka di që mundet me hu, ati mash që po atë njerë dhe përveqet në gjithjetën. Që me hu kishon, ato me qëtë pozitë musë më qëta, ti si jetë për ato, për mëse. Prishën, ja, me dhe, prishën në ma. Andaj ati ku kasët e dyshënta, ati ku të rëzikuat në ndjeri, moralë, imani, mos të përmi, mos të sto vetër, mos të lypë, se të jetë në të bëllaj dhe, për në, bëshme, me të orkeqeve, në pasyre me shqipur dhe në poshqije, e qka e kona përnë. Për të syre, karakteri, morali, imani, janë gjërët që mushme me në plenë me përra bëhoj zë të dhejë. Janë gjërët që Allah i t'i ka farë. Andaj, mos i shqipë me asë në qimimë. Mos i dronë në ku që eqë. Dhe më shkori e përrashë, shkaku i dytë kërësorë, i cilë e shpëtonë, nga të mërë këtë të gjyfime dhe dënjohësë. Njërë të sësë u përnë dhe prej edukatës e torë është ku t'i jirë bëshë në mënë, ku t'i punojshë në dikenë, ku t'i kërkën të kush një shërbim, është me i bëshë në shkëtarë, është me pasë kontratë të punës, edhe të nëzë përnëshë të një pjesë e kaparët. Se njërët qasë që më shumë të kërë pas skrupur, jo më bëhë të paftyrë, të kërkon shërbinim, të kërkon kryrë e punës, të i rriba në të tëra me jakër shërbinim. Jakër punë, punë, kërë e durë, në momentë e durë, si ka e jetë, edhe në fundës të jabonët. Loj, loj, loj. A pegabirë ka thonë një jetë, po më borë t'i pja rogën, halë pa i dorë njësë. Ti ne i ka dorë njësë, edhe i dyre ka dorë, edhe pa qënë ka ne. Veshme të kërë shërbinim, sa duhet, po t'ja punë edhe në të porë në porë në
ربنا ليا ليا قدر رب وموس قدر رب لي ناي يا رب موسى موسى يا رب موسى كده قال لي في سنة تجارب من ده تجارب أسكي بقى بعد بس بعد تون ديش كاش سبب ده بعد بس مهي بوجه بعد ديش كي موسى من كده بس أنداي يا أبسي بقى بعد بوجه قال لي بوجه بعد ديش كاش سبب ده بعد بس مهي بوجه بعد ديش كاش سبب ده بعد ose ka rrugë të shkëllë, thot hata me me i dhe në mëshkinë. Mja zi, në përre të njështë njërë me i dhe në mëshkinë. Nëse e ki njërë, përse po më shmitin do, i dhe të izolaj, po problemi është, du është me një njërë. Vëllam në të rrugë, fletorën, listë, 1, 2, 3, 4 shpia, kur dalë për në shokë e si të të dërë. Plot kemë o fundë të rëzordinarë. Kur i të shpasaj ka përra punë, kur i të shpia. E mës nuk ka fshuhet të herë nga një kabinë. Njerë, këtë të shku, njerë, të këtë atë të kush, herë në dytë hapi së të pasaj të një bojë. Kjo vrejmë për shdo punë, për shdo biznesë. Në thaj, ku njëm punë me Kosovo, e ti në lopë me Kosovo njerë, ku njëm punë me Kosovo njerë, e ti në lopë me Kosovo njerë. Kënej se herë fatë në kulturë që ka kry punën, kënej shkon dhe jetë. Pëse zbjave pridonë që ka kry punën, pa varë po si morarë. Në nëma, e që një njerë të këtë dhe ka, a lejo me shumë në haqë, a i cili ka borë të kuna së lejo me shumë në haqë. Ty më shumë të deti kojnë e se tia, më shumë në zgjima krej, a i shte ka krej punë më kjo rëzër më shtë borë. Në haqë, ka orë për i kujtja me shumë se ki borës. E lejo me deti e së kështë me vërë një. Haku edhe njërë sa kujë shumë në rëndë. Këtë e aboqë, jepi haku së orë të një, se pashka të një dhe bozën tjetër të kamon në mejtë të kusti, as dolari, as eva, as miliona, as dinari, as dinari, kushë së një. Ta në po, të shë që përme sotët. Në së të jetë, e da të që i hape dhe se këmonë, se këmonë mërë. Allah, Allah, Allah. Për të shuje, Allah së përnë tërë ka thënë, më në gjejtë e lëtë një amë, më kemë në që punë, në kemi marë për sigur. Allah më të të thëtë, me i shpëtu dhe të verë dhe dënjostë, edhe të verë dhe ditës gjykimit, ata që kanë besuar të gjithë valë, e ata që o thotë kanë qenë të dëmëshme. Dhe në valë të dëmëshmëria, ka qenë pra porosia parë, e të parëve edhe të mërame nga me njëzimë. Allah o thotë, për e nga të mësejnë e një autoritet në publiko, o jemi me të vëlla, në i kemi porositë, edhe të parët edhe të mërame, pra edhe i të dhe libe, po edhe njëve që keni të dëmëshmë. ألف تكون نيلة ورسول نبي فتكون الله الباطيون و أنا أقول في سنة دي من صوت تشهد بشر قد شو بسنة من القوار يا الله راف تكيو أنا أقول في سنة الله وثبين من المهمات تنبي شخص القوار أنا رسولة شخص نشط الدنيا من قال دي تهل شو دي بتاقوا تنيا بالصوايا بعد أن تبقى تنيا بالدنيا شخص القوار رجل سيني شخص القوار رجل يرشت دمشقين أنا ينسى تغذيت nëse në mëzbesinë të ndohë dhe njerët që së të njënë sezë i Zotit, ata s'ka puna njëtët, se se njohën e Zotit Gjellewatë. Mësë farë puna që njerë i cili falë persona masë me të fjallë, me e prishë moralë, me e prishë besën, mësë një allën hapë njerës nga ti që me ke kry punën, dhe këtë në më ndohë, ta të një që të njënë është maj matë, se të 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 ka i cili nuk është musliman, apo të ka i cili nuk ka të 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 më nërë mamë në dhëtur, si ka mundë si një kështërë edhe një fjesë tjetër me qenë në bashkë në primë, ma i lejtësënë, ma i sugjesënë. Ata në është dhe vojë me porë, se përë përësorë, me në cilë e kanë korecinë edhe e kanë drejtësinë. Ne e më matë tiju që tjemi të tiju, për në drejtë, të mos ja hajë hapër askuj, edhe t'ja ka bëjtë njërës në ti që ka të njërë njërës. Në dënjive eventualit të sejkotër, po të nashkote edhe nga të njerët e ditës të gjimit, nuk e fërgjën nga jetë avarit, pas tali, nga të tjela gjërë që mos më pasaj. Zëndër të mësë mirë, në hamë dhe në mërë.